Ndjesia rrëkullisës në një gremim po më fashitej. Por më duke vetja si e njeriu që zgjohet një mëngjes në shtëpinë e tij, dhe sheh që mobiljet nuk janë në vendin e tyre. Pra kur çdo qoshe, çdo vrim të duket si i huaj. I çuditur të duhet të rivlerësosh gjithçka që të rrethon, në mënyrë që të orientohesh sërish. Sipas kam qenë aq i verbër. Të gjitha shenjat kanë qenë aty gjatë gjithë kohës. Ato më shfaqeshin tani si një film. Si kishte arritur të më gënjente për vite me radhë. Të gënjente Hasanin. Kur isha i vogël ai më kishte marrë në prehër, më kishte parë drejtë në sy dhe më kishte thënë: "Ekziston vetëm një mëkat, dhe kjo është vjedhja." Kur thua një gënjeshtër, i vjedh dikujt të drejtën për të njohur të vërtetën. A nuk më kishte thënë baba i vet këto fjalë? Dhe tani 15 vjet pas vdekjes së tij, po mësoja se baba kishte qenë hajdut. Dhe një hajdut nga ata më të këqinj, sepse gjërat që kishte vjedhur ishin të shenjta. Mua më kishte vjedhur të drejtën për të ditur se kisha një vëlla. Nga Hasani kishte vjedhur identitetin e tij, kurse Aliut i kishte vjedhur nderin. Pyetjet më buqisin në kokë. Si kishte arritur baba ta shihte Aliun në sy? Si kishte jetuar Aliun një jetë të tërë në atë shtëpi ditë pas dite, duke ditur se ishte çnderuar nga i Zoti i tij në mënyrën e vetme dhe më të turpshme që mund të çnderohet një afgan? Dhe si do të pajtohesha unë me imazhin e ri të babës që do zëvendësonte atë tjetrin, që kishte qenë në kokën time për një kohë kaq të gjatë? Tani na doli që baba dhe unë ngjasonim më shumë nga çka kisha menduar ndonjëherë. Ne që të dy kishim tradhuar njerëzit që do të kishin dhënë edhe jetën për ne. Dhe ky mendim më bëri të kuptoja që Rahimi më kishte thirrur këtu, jo vetëm për të larë mëkatet e mia, por edhe ato të tim Eti. Rahimi më tha se isha treguar gjithë një jashtë për me veten, por nuk isha i sigurt për këtë. Ishte e vërtet se nuk e kisha shtyru në Aliun tek mina, që nuk i kisha sjell unë talebanët në shtëpi për të vrar Hasanin, por i kisha detyruar unë Hasanin dhe Aliun të largoheshin nga shtëpia. Nuk ishte shumë e vështirë ta përfytyroje se po të isha sjell ndryshe, gjërat mund kishin marrë një drejtim tjetër. Ndoshta baba mund t'i kishte marrë me vete në Amerikë, e ndoshta tani Hasani do të kishte pasur një shtëpi të tijën, një punë, një familje, një jetë, një vend ku askush nuk pyeste nëse ai ishte hazar apo jo. Ku shumica njerëzve as që e dinin se nga binin hazarat. Ndoshta jo, por kishte shumë mundësi. Si mund të mblidhja plaçkat të kthesha në shtëpi, kur veprimet e mia kishin privuar Hasanin nga mundësia për të pasur të njëjta gjëra? Do doja që Rahimi të mos më kishte thirrur. Do doja të më kishte lënë të jetoja në harresën time. Por ai më kishte thirrur. Dhe ato çka më tha Rahimi kishin ndryshuar shumë gjëra. Më kishin bërë ta shija me tjetër sy gjithë jetën dhe atë paradimrit të vitit 1975. Ka një mënyrë për të bërë i mirë përsëri, kishte thënë ai. Një mënyrë për t'i dhënë fund këtij cikli, me një djalë të vogël, një jetim, djali i Hasanit, diku në Kabul. Pash edhe një herë fytyrën e rrumbullakt në palorait, mënyrën se i binte dielli, fytyrën e vëllait tim. Dikur Hasani më kishte dashur si askush tjetër ndonjëherë, dhe ndoshta askush tjetër përsëri. Ai tani nuk ishte më, por një pjesë e tij e vogël jetonte ende, ishte në Kabul dhe po më priste. E gjeta Rahimin teksa falte namazin në cepin e dhomës. Ai ishte veç një siluetë e errët që përkulej nga lindja drejt qiellit të përgjakur. Prita derisa mbaroi. Pastaj i thash se do të shkoja në Kabul. Kishim kaluar kufirin dhe shenjat e varfërisë ishin kudo. Në anën tjetër të rrugës, shija aty këtu fshatra të vogla si lojra të hedhura mbi shkëmbinj. Shtëpitë shkatruara balte dhe kasolle që sishin gjë tjetër vetë se katër kunja druri dhe një copë e vjetër që shërbente si çati. Von pas dite terreni nuk ishte më i pari.
nuk ishte më shpatët të raura nga dielli dhe faqet të zhveshura. Po i afroheshim Jalalabadit, ku Faridi kishte një vëllaj që do të nastrehon të gjithë natës. Faridi më thoqi tek një shtëpi e rënuar një katshe dhe trokiti tek dera e drunjt. Faridi më prezentoi atë si Vahidin, vëllain e tij më të madh. Dola për jashta. Pash qiellin të shkëlqente nga yjet misterioze dhe nga gjysmë hëna e lyer me argjend. Pas gjithë këtyre viteve isha kthyer në vendin tim, po shkelja në tokën e të parëve të mi. U habita që zbulova brënda me një lidhje kaq të fort me dheun tim. Kishte kaluar një kohë që gjatë sa do të mjaftonte për të harruar dhe për të harruar. Në vëndin ku jetoja tani, atë dheu imi në gjantë një galaktike tjetër. Mendoja se e kisha harruar këtë tokë, por nuk ishte e vërtet. Dhe në shkëlqimin kockor të gjysë më hënës, ndjeva zërin e Afganistanit në këmbët e mia. Ndoshta, as Afganistani nuk më kishte harruar mua. Jetimorën e re e gjetëm në pjesën veriore të Kartsheut, për gjatë brigjeve të lumit të tharë Kabul. Ishte një ndërtes një katshe si barak me muret të ciflosura dhe dritarët të mbërthyra me dërasa. Një burr i shkurtër, thatim me tullac, me një mjekër të rallë ngjyrë gri, na hapi derën. Kishte veshur një xhaketë të vjetër stofi, një skufje në kokë, një palë syze miopi me xham të ciflosur. I tregova polaroidin dhe i thash po kërkojmë këtë djalin këtu. I hodhi një sy shkarazi fotografisë. Më vjen keq, por nuk e kam parë kur këtë djalë. Të lutem, hape derën. Nga ana tjetër vetëm heshtje. Jam xhaxha i ti, thash. Burri që na lejoi të hynim brenda, na u paraqit si Zamani, drejtori i jetimores. Ajo që do t'ju them nuk është gjë e mirë, për më tepër mund të jetë edhe shumë e rrezikshme. Për kë? Për ju dhe për mua, edhe pa dyshim për Sorabin, nëse nuk është që tani ti për vonë. Më duhet të di të vërtetën, i thash. Të vërtetën, por më parë dua t'ju bëj një pyetje. Sa e rëndësishme është për ju gjetja nipit tuaj? Më erdhën ndërmend zënkat e rrugës në të cilat ngatërroheshim kur ishim fëmijë, dhe gjithë ato herë kur Hasani hante grushtet në vendin tim, i vetë 2 ose ndonjëherë 3 djemve. Dhe kuptova diçka. Nuk do largohesha nga Afganistani pa i gjetur Sorabin. Nëse mund të bëj diçka për Sorabin, do t'ju tregoj pasi kam besim tek ju. Dukesh njëri dëshpëruar. Pasoi një heshtje gjatë. Pastaj tha: "Është një farë zyrtar i talebanëve. Ai na viziton një ose dy herë në muaj. Sjell me vete para, jo shumë, por më mirë se hiç." Ai e mori Sorabi një muaj më parë. "E çfarë ndodh me fëmijën që merr ai?" e pyeta. Zamani fërkoi syt me gishtin e madh dhe atë tregues. "Ndonjëherë edhe kthehen këtu." "Po kush është ai, si mund ta gjejmë?" "Shkoni në stadiumin Kazi nesër. Do ta gjeni dhe do ta shihni gjatë pushimit. Është ai me syze të zeza dielli." Dola nga makina dhe eca drejt portës së gjatë të drunjt të shtëpisë. I rash ziles, por nuk dëgjova gjë. S'kishte drita dhe mu desh të trokisja në derë. Pas një çasti dëgjova ca zëra dhe dy burra të armateosur me Kalashnikov. U shfaqen tek dera. Pash Faridin që ishte ulur në ndensën e makinës dhe i thash pa zë: "Kthehem shpejt." Pa i besuar deri në fund vetes time. Dera u hap dhe u kthyen dy burra të armatosur. Midis tyre ishte talebani i gjatë i veshur me të bardha, që ende i mbante syzet e errta si të John Lennonit. "Po kërkoj një djalë." "A nuk kërkojmë të gjithë një djalë?" tha ai. Burrat me Kalashnikov qeshën.
i kishin dhëmbët jeshil nga duhani që përtypnin. Kam marrë vesh që është këtu me ty, i thash. E ka emrin Sorab. Roja dolën nga dhoma. Dëgjova rojë që thoshin diçka në pashtu me një zë të ashpër. Pastaj më erdhi zhurmë hapave shoqëruar me tingëllim azilkash. Dera u hap dhe rojët hynë brenda. Pas tyre vinte një djalë i veshur me një pirhan turban të gjerë në ngjyrë zafiri blu. Gjeshmëria ishte impresionuese, çorientuese. Polaroidi i Rahimit ishte larg realitetit. Djali kishte fytyrën e rrumbullakëve të teatrit, veshët si guas kadetit dhe të njëjtin shtat të hajthëm. Talebani rrotulloi djalin në mënyrë që ai të ishte me fytyrë nga unë. Pyes veten, tha Talebani me sytë kuq që më kishte ngulur që përtej supit të Sorabit. Si shkoi fati i Babalus? Pyetja më goditi si çekiç midis syve. Ndjeva të më ikte gjaku nga fytyra, këmbët mu bën akull, ngrin. A i qeshi, çfarë mendoje ti? Do të vijë një mjekër falsa në fytyrë dhe unë nuk do të të njihja? Ka diçka që unë vëbas se ti nuk e di rreth meje. Unë nuk e haroj kurrë një fytyrë, kurrë. Unë kam ardhur të marrë vetëm djalin. Do të t'ja para, i thash. Mund të transferoj parat nga Amerika. Para? Tha Sefi dhe qeshi me nervozizëm. A ke dëgjuar ndonjëherë për Rockinghamin, Australia perëndimore, parajsa mbi dhe? Duhet të shohësh mira dhe mira kilometra plazh. Uji i jeshil qielli blu. Prindrit e mi jetojnë atje në një vilë buzuit. Ka një fush golfi pas vilës, si dhe një liqen të vogël. Babai luan golf çdo ditë. Mamaja para pëlqen tenisin. Babai thotë se ka një gjuajtje fantastike. Ka një restoran me kuzhinë afgane dhe dy dyqane floriri. Të dyja bizneset u shkojnë për mrekulli. Kështu që, po të kem nevojë për para, ata mi dërgojnë me transfert bankare. Unë dua vetëm djalin. Sytë Sorabit u drejtuan nga unë. Ishin sytë qëngjit që bëhet kurban. Madje dhe ata ishin të lyrë me rimel. Më thuaj pse, tha Sefi, edhe pickoj me dhëmb veshin e Sorabit. E lëshoj, bulza djerë si kulonin bi vetu. Kjo është puna ime, po çfarë do të bësh me të? Pastaj me një busqeshje aluduese, tha, ose çfarë do t'i bësh ati? Kjo është e neveritshme, i thash. E nga e ditë ti e ke provuar, dua ta çoj në një vend më të mirë. Po më thuaj pse, po është puna ime. Nuk e di nga i gjeta kurajën për të folur në mënyrë arrogante. Ndoshta nga vedia që ai do të më vriste gjithsesi. Habitem, habitem, tha Sembi. Pse ke marrë gjithë këtë rrugë, Amir? Gjithë këtë rrugë për një hazara? Pse je këtu? Cila është arsyeja e vërtetë? Pasi Asefi kishte shtyrë Sorabin, e ndimova të ngrihej në këmp. Ja shkunda copat e rrushit të shtypur që ishin gjitur pas pantallonave të tij si riqet e detit pas skelave. Shko, merre, tha Asefi duke më treguar derën. Kapa dorë në Sorabit, ishte e vogël me lëkurë të thatë dhe me kallo. Lëvizi gishtat dhe i shtrëngoi pas thëmive. Por nuk thash se mund ta merrje falas. U ktheva. Çfarë do? Unë dhe ti kemi një punë të pambaruar. Ti e mban mend apo jo? Nuk kisha për ta harruar kurrë atë ditë. Më dilte përpara Hasani me llastikun e tij të drejtuar nga fytyra e Sefit. Hasani që i thoshte se tani mund të fillonin t'i thërrisnin Asef Qorri në vend që t'i thërrisnin Asef Goshkor. Mbaj mend sa zili e pata Hasanin për trimërinë e tij. Asefi ishte tërhequr, por
na premtoj të dyve se kjo histori nuk mbaronte me kaq. Me Hasanin e mbajti premtimin, tani ishte radha ime. Në regull, i thash, se nuk di ashtë të thosha tjetër, nuk kisha ndërmën ta lusja, kjo vetëm do t'ja lezeton të më shumë këtë qast. Asefi thiri rojat në dhomë. Duat më dëgjoni mirë, u tha atyre. Pas pak do t'a mbyll derën. Pastaj, a i dhe unë do të mbaroj një punë që kemi lënë për gjysmë. Pavarësisht se çfarë do të dëgjoni, mos hyni brenda. Më kuptuat? Nuk duhet të hyni brenda. Rojet pohuan me kokë. Dakord, aga sahib. Kur gjithçka të mbaroj, vetëm njëri prej nesh do të dalë gjallë jashtë kësaj dhome. Nëse është ai, do të thotë se ka fituar lirinë e tij, pra lërni të kaloj. E kuptuat? Roja më i madh në mosh luajti vendit. Por, aga sahib, po të jetë ai lërnin të lirë. Dy burrat u tutën, por pohuan me kokë përsëri. U kthyen të dilnin. Njëri prej tyre e kapi sorabin prej krahu. Lërnin të qëndroj, tha Sefi. U ngërdhesh, lërnin të shoh mësimet, u bëj mirë djemve. Rojet u larguan. Asefi uli poshtë e spihet. Futi dorë në xhepin e brëndshëm të jelekut të zi. Nuk më habiti fare, kur që andej nxori grushtin e hekurt. E si mund ta mbytja me grusht e Asefin? Kjo ishte era parë që për mua që ndeshesha me dikë. Unë kur në jetën time nuk isha dhën asë dhe një grusht. Mbaj mend Asefin që më ngjeshi rrushin në fytyrë, me një ngërdheshje satanike dhe sy të përgjakur si vampir. Në një farë pike turbani i ra nga koka dhe azbuluan flokët kaçorel bjond të gjatë deri tek supi dhe pa dyshim fundin. Atë e mbaj mend me qartësin më të madhe dhe do të mbaj mend gjithmonë. Sa i ftohtë ishte në goditet e para dhe sa shpejt u ngro nga gjaku im. Ashtu si më përplaste pas murit, një gosht ku dikur ishte varur një piktur, më hyri në kurriz. Sorabi u lërinte. Më hithte pas murit, grushti i hekurt më dërmonte të nofullën, po mbytesha nga dhëmbët e mi, po gëlltisja dhëmbët e mi, më përplaste pas murit. Isha i shtrirë në dysheme dhe gjaku që dilte nga buza si për me. Pyesja veten, a do t'isha në gjendje të merja frymë për sëri, dëgjoja kërcitjen e brinjve të mia që thyeshin si ato degët që unë dhe Hasani thyenin duke luajtur shpatash. Sorabi u lërinte. Nuk e di se në çfarë pike fillova të qeshja, por fillova. E qeshura më shkaktonte dhimbje. Më dhemnin nofullat brinjët fyti, por unë vazhdoja qeshja e qeshja. Dhe sa më shumë që qeshja, aq më shumë ai më godiste me shkelma dhe grushte. Çfarë ka kaq shumë për të qeshur? Më pyeste Asefi pas çdo grushti. Sorabi u lëriu. Çfarë ka kaq shumë për të qeshur po të pyes? Vazhdonte dhe u lërinte. U thye edhe një brin tjetër. E këtë radhë ishte e majta poshtë. Ajo që ishte për qeshur ishte se për herë të parë që në dimrin e vitit 1975 ndihesha në paqe. Qeshja sepse kuptova që një cep të fshehur të mendjesime gjithmonë kisha dëshiruar një gjë të tillë. Më kujtua ditat e Kodra, ku e mitralova Hasanin me sheg dhe u përpoqa ta provokoja. Ai kishte qëndruar atje pa bërë asgjë, e lëngu i kuq i rrithe si gjak në këmish. Isha për tokë duke qeshur. Asefi më kishte hipur mbi krahror. Fytyra e tij kishte pamje të marrë, e rrethuar nga kaçurrelat e verdh që vareshin disa centimetra larg fytyrës sime. Me dorën e tij të lirë më kishte kapur për fyti, e dora tjetër me grushtin e hekurt. Ishte në lartësinë e supeve dhe po matej të më jepte një grusht tjetër. Pastaj u dëgjua një zëj holl. Mjaft! Asefi u bllokua. Të lutem, mjaft më. Më kujtua diçka që drejtori i jetimores pati thënë kur hapi derën për mua dhe Faridin. Zamani, që më tha
A i është i pandashëm nga lastiku i ti. E fut në qemerin e pantalonave dhe mban gjithë një me vete. Mjaft më! Dy vija rimelit të zi bashkuar me lotët i rokulliseshin faqeve të lyra me të kuq. Buza e poshtë një dridhej, mukozi rithe nga hundët. Vazhdonte dhe ulërin të mjaft. Në dorën e ngritur si për supeve mbante lastikun të tërhequr në maksimum. Në meshinin e tij shndriste diçka e verdhë. Pulita që pallat për t'i liruar syt nga gjaku që më vërbonte. Edhe parë se ishte një nga goglat prej tungjit të tryezës. Sorabi kishte marrë nishan fytyrën e Asefit. Mjaft më aga, të lutem! Tha i me zërin që i dridhej. Mos e qëllo më! Buzët e Asefit lëvizën pa arritur të formonin do një fjalë. Filloj të thoshtit diçka pastaj ndaloj. Çfarë ke ndërmend të bësh? Të lutem, mjaft! Tha Sorabi dhe lotët të tjerë i dolën nga syt jeshil, duke u përzirë me rimelin e zi. Ule poshtë, Hazara! Krokliti Asefi. Ule poshtë ose ajo që po i bëj ati do t'jetë një shkulje veshë në krahasim ato që do të bëj ty. Sorabi mohoj me kokë dhe aplasi të qarit. Të lutem, aga! Të lutem, mjaft! Mos e godit më! Të lutem! Ule poshtë lastikun! Asefi më la fytin të lirë. U anua nga Sorabi. Lastiku lëshoi një fishklim të shkurtër. Pastaj Asefi u lëriu nga dhëmbja. Ai vuri dorën aty ku një çast më parë kishte qenë syri i tij i majt. Gjaku i rrithte në përgishta. Gjaku dhe diçka tjetër e bardhë si dukej si gelatin. Ja të ikim, tha Sorabi. Më kapi për dore, e më ndimoj të ngrisha në këmbë. Çdo centimetër e trupit tim përplitej nga dhimbje. Prapa nesh, Asefi u lërinte. Gjithë bontat më vinte rotull. Me zi zbrita shkallët duke u mbajtur tek Sorabi. Kisha dhimbje dhe kur merja frym. E ndërsa Sorabi po dëneste. Duhet të këtë qenë pikërisht ai çast, kur unë humba ndjenjat. Shia fytyra që më vëzhgojnë me kujdes dhe pastaj zhduke në mjegull. Ata përkullen dhe më drejtojnë pyetje, të gjithë më pyesin, a e di kush jam, a më dhëm në ndonjë vënd. Unë e di se cili jam, di dhe që më dhëm gjithkund, dua të përgjigjem. Por po të flas do të më shkaktohen dhimbje. Këtë e di se disa kohë më parë, ndoshta një vit, ndoshta dy, ndoshta edhe 10 vjet më parë, u mundova t'i flisë një fëmije me faqe të lyra me të kuq dhe sy të nxirosur me të zezë. Fëmija, po, tani e shoh. Jemi në një biçim makine, fëmija dhe unë, dhe kam përshtypjen se nuk është Soraya ajo që e nget makinën, sepse Soraya nuk i jep kur kaj shpejt. Dua t'i them diçka këtij fëmije, shumë e rëndësishme që t'i flas, por nuk e mbaj mend çfarë dua t'i them. Dhe asë nuk më kujtohet pse është kaq e rëndësishme për mua. Ndoshta dua t'i them që të pushoj së qari dhe se gjithçka do të rregullohet, e ndoshta jo. Për një arsye që nuk më bie ndërmend, dua ta falenderoj këtë fëmijë. Fytyra, të gjithë kanë veshur skufje jeshile. Ata shfaqen dhe zhduken në rrezën time të shikimit. Dëgjoj zërat e tjerë, të tjera zhurmë, zile dhe alarme. Përsëri humbas ndjenjat. Një burr që ndron me këmbë pranë shtratit tim, e njoh, është si skërfyll i gjatë, i zeshkë dhe me mjekër. Si e quajnë këto lloj skufjesh, e mban pak shtrembër nga një ranë si një personazh i famshëm, që tani nuk po ja kujtoj dot emrin. E njoh këtë burr. Disa vjet më parë e kisha si shofer rrugës për diku. Ka diçka që nuk shkon me gojën time. Dëgjoj një gurgullim, përsëri humbas ndjenjat. Krau i djathë më përvëllon. Gruaja me syzet, bikofale dhe me diamanti në formën e diellit është përkullur mbi kraun tim dhe po ngjit aty një tub plastik të tejdukshëm. Ka diçka që nuk shkon me gojën time dhe ajo gjëja që më shpon në gjoks, përsëri humbas ndjenjat.
Faridi dhe Sorabi erdhën të më vizitonin ditën tjetër. Po sot, na njëse kush jemi? E mban mend? Tha Faridi gjysmë me shaka, gjysmë seriozisht. Pohova me kokë. Falemderit, Farid, thash midis stelave që më mbanin mbyllur gojën. Armandi kishte pasur të drejtë. Flisja vërtet si Al Pacino tek filmi Kumbari. Dhe habitesha sa herë gjuha më futej në hapësirën boshe të krijuar nga dhëmbët që kisha gëlltitur. Dua të të falenderoj për gjithçka, sinqerisht. Ai bëri një lëvizje me dorë dhe u skuq pak. Mjaft, nuk ka nevojë për falënderime. U ktheva nga Sorabi, kishte veshur rroba të reja, që dukej si rrinte pak si i madh në një skufje të zezë. Syti mbante përmbys dhe merrej me tubin e serumit. Nuk patëm rast të paraqiteshim denjësisht. I zgjata dorën. Unë jam Amiri. A i pa nga dora ime pastaj nga unë. Ti e Amiraga për të cilin më ka folur babai? Po. Më kujtuan fjalet e letrës së Hasanit. I kam folur shumë për ty, Farzanës dhe Sorabit, se si jemi rritur bashk, si luanim dhe vraponim në përrug. Ata qeshin me shejtan leqe që sajonim ne të dy. Duhet të të falenderoj edhe ty, Sorab Xhan, i thash, më shpëtove jetën. Ai nuk tha ndonjë fjalë, lëshova dorën sa ai nuk e mori. Më pëlqen rrobat e tua të reja, i thash. Janë të djalit tim, tha Faridi, ati nuk i bëjnë më. Do të thosha që Sorabit i rinë shumë mirë. A i tha se Sorabi mund të rinë të me të deri sa të gjenë një vënd për të. Nuk kemi shumë vënd, po që të bëjmë? Nuk mund të alënë në mes të rrugës. Pastaj i fëmive u ka hyrë në zemër. A, Sorab? Por djali vazhdon të mbante të kokën ullur poshtë, duke rotulluar tubin me gishtë. Kam dashur të të pyes, qëfar ndodhin në atë shtëpi? Qëfar ndodhin ndërmjet teje dhe atij talebanit? Le të themi që të dy morën ato që meritonin, i thash. Faridi pohoi me kokë, nuk e zgjati më. Befas kuptova se diku në mes të rrugës nga Peshavari në Afganistan, ishin bërë shok. Edhe unë kam dashur të të pyes për diçka. Qëfar? Nuk doja të pyesja, kisha frik nga përgjigja. Rahim Kani, i thash, është lerguar. Gati sa nuk më pushoj zemra. Ka vdekur? Jo, thjesht është lerguar. Mos gjati një cop letër dhe një çelës të vogël. Pronari apartamentit mi dha këto, kur shkova ta takoja. A i më tha se Rahimi ishte lërguar ditën e nesër me pas ikjes tonë. Po ku kër? I zoti shtëpis nuk din të gjë. A i tha se Rahimi la këtë letër dhe këtë qelsin për ty dhe u lërgua. Kontrolloj orën dhe tha bëj mirë të ngrijem. Sorab, bëu gati. A mund ta lësh këtu për një farë kohë? Mund ta marrësh më vonë? A dëshiron edhe pak të rrish me mua? Sorabi ngriti supe dhe nuk foli. Sigurisht, tha Faridi, do të vi ta marr pak para namazit të mbrëmjes. Ishin edhe tre pacientë të tjerë në dhomën time, dy burra më të vjetër, njëri me alçi në këmbë, tjetri me azëm, dhe një djalë i ri, një 15 a 16 vjeç, që kishte operuar apendicitin. Familje të shokëve të mi të dhomës, gra të veshura me ngjyra të theksuara dhe burra fëmijë me skufje në kokë hynin e dilnin duke bërë një rrëmuj të madhe. Donjëherë njerëzit futnin kokat brenda, hidhnin sytë rreth rrotull e pastaj largoheshin. Si ai burri me mjekër pak përpara se të vinin Faridi me Sorabin, ai kishte hedhur mbi supë një batanie bëj kafe. Ai isha e pyeti për diçka në urdu. Aja s'ja vuri veshin dhe përfshiu dhomën me sy. Kur infermieri i foli për sëri, aja u këthye dhe u lërgua. Si e? E pyeta Sorabin.
A i ngriti supet dhe hodhi vështrimin tek duart e veta. Keuri? Ajo zonja atje më dha një pjatë me birjan, por unë nuk mund ta ha. E do ti? A i mohoj me kokë. Ndenjëm ashtu për një farë kohë të heshtur. Unë i rehatuar në shtrat me dyja stëk pas shpine. Sorabin pistolin me tri këmba afër meje. Dikur më zuri gjumi dhe kur u zgjova, drita e diellit nuk ishte më aq e fortë. Hijet ishin zgjatur dhe Sorabi ende rrinte ulur aty pranë meje. Vazhdonte fiksonte me sy duart e tij të vogla e me kallo. Atë natë, pasi Faridje mori Sorabin, e hapa letrën e Rahimit. E kisha shtyr leximin e saj me sa pata mundësi. Edhe lexova. Amir Xhan, inshallah ke arritur ta gjesh këtë letër. I lutem Zotit që të mos kem vënë në rrezik jetën tënde dhe që Afganistani të mos jetë treguar jo mikpritës me ty. Jam lutur për ty që ditën që u largove, ke pasur të drejtë kur dyshoje se unë dija gjithçka. Unë e kam ditur. Hasani më tregoi pak kohë pas turneut të balonave. Ti ke gabuar, por mos harro se atëherë ishe vetëm një djalosh. Një djalosh me shumë probleme. Ishe shumë i ashpër me veten atëherë e ashtu je edhe tani. E pash në sytë tu. Por të lutem, të reflektosh për këtë. Një njeri që nuk ka ndërgjegje, nuk ka mirësi, nuk vuan. Shpresoj që vuajtjet e tua të kenë marrë fund me këtë udhtim në Afganistan. Amir Xhan, më vjen turp për gënjeshtrat që ju kemi thënë juve e të gjithë gjatë tyre viteve. Kishte të drejtë kur u xhindose në Peshawar. Kishte të drejtë të njihej të vërtetën ashtu si Hasani. E di që kjo nuk shfaqson askënd për asgjë, por Kabulin në të cilën jetonim aso kohë ishte një vend i çuditshëm, ku disa gjëra vlenin më shumë se e vërteta. Amir Xhan, unë e di sa ashpër është sjell baba yt me ty kur ishe fëmijë. Unë e di që ti vuaje dhe kishe nevojë për afeksionin e ti dhe zemra ime pikonte gjak për ty. Por baba yt ishte një burr i ndarë për gjysmë, midis teje dhe Hasanit. Ai u donte të dyve, por nuk mund ta donte Hasanin ashtu siç do të dëshironte në mënyrë të hapur si baba. Prandaj ta nxori ty gjithë zemërimin. Amiri gjysma legjitime për shoqërinë, e gjysma që përfaqësonte pasuritë që ai kishte trashëguar së bashku me privilegjet që rridhnin prej saj, përfshir edhe mos ndëshkimin e mëkatit. Tek ti shite vetveten dhe fajin e ti. Ti ende je i gjindosur dhe kuptoj që është akoma herët ta pranosh këtë. Por ndoshta një ditë do ta kuptosh se kur babai ishte i ashpër me ty, në të njëjtën kohë ai tregoi ashpër ndaj vetes. Babai yt ashtu si ti ishte një shpirt i trazuar, Amir Xhan. Nuk mund të ta përshkruaj hidhërimin e thellë dhe zinë e dëshpërimit që më pushtoi kur mora vesh që ai u nda prej nesh. E doja sepse ai ishte shoku im, por edhe sepse ishte një njeri i mirë, madje ndoshta një njeri i madh. Dhe është pikërisht kjo që dua të kuptosh, që mirësia, mirësia e vërtet erdhi si pasojë e një pendimi të thellë. Ndonjëherë mendoj se gjithçka që ai bëri, shuajtja e urisë së lypsëve në rrugë, ndërtimi i jetimorës, paratë që u jepte miqve në nevojë, ishin të gjitha një mënyrë për shpëtuar vetveten. Dhe ky mendoj unë është kuptimi i shpëtimit të vërtetë, Amir Xhan, kur faji të shtyn të bësh të mira. E di që në fund Zoti do të falë. Ai do të falë baban tënd, mua edhe ty. Shpresoj që ti të bësh të njëjtën gjë. Fale baban tënd nëse mundesh. Më fal mua nëse dëshiron. Por mbi të gjitha, fal veten tënde. Të kam lënë ca para, në fakt po thuaj gjithçka që më ka mbetur. Mendoj se do të kesh ca shpenzime kur të kthehesh këtu. Dhe besoj se këto para do të mjaftojnë për t'imbuluar. Ka një bank në Peshawar. Faridje di ku ndodhet. Parat janë në një kaset sigurie, të kam lënë dhe Chelsea-n. Sa për mua, është koha për të ikur. Më kam mbetur pak kohë dhe dëshiroj ta kaloj vetëm. Të lutem, mos e ja të më kërkosh. Kjo është kërkesa ime e fundit. Po të lënë në duart e Zotit. Mikujt përgjithmonë, Rahim.
tërhoqa mëngën e këmishës së spitalit tek sytë, palosa letrën dhe e futa në dyshek. Amiri gjysma legjitime për shoqërinë, gjysma që përfaqësonte pasuri që ai kishte trashëguar së bashku me privilegjet që rridhin prej saj, përfshirë dhe mos ndëshkimin e mëkatit. Mos ndoshta fal kontekstit të ndryshëm social, baba dhe unë patëm marrëdhënie më të mirë në Shtetet e Bashkuara. Shisnim rraqe për të fituar 2 grosh, punë krahu, një apartament të mirë. Versioni amerikan i kasollës. Ndoshta në Amerikë kur baba më shite mua, shite paksa Hasanin tek unë. Ndoshta kështu ishte. Të dy kishim mëkatuar dhe tradhtuar. Por baba kishte arritur të shndërronte pendimin e tij në mirësi për të tjerët. Po unë, çfarë kisha bërë përveç se kisha fajsuar të njëjtët njerëz që kisha tradhtuar dhe pastaj isha përpjekur të harroja gjithçka? Çfarë kisha bërë përveç se isha shndërruar në një të pagjum? A isha përpjekur ndonjëherë për t'i çuar gjërat në vend? Mëngjesin tjetër, pasi më hoqën drenazhin nga gjoksi, Armandi më lejoi të pija lëngmolle. Kur ai isha vuri gotën me lëngmi komodinën pranë shtratit, i kërkova të më sillte një pasqyrë. Ajo ngriti syzet sipër kokës dhe hapi perdet, që lejuan diellin e mëngjesit të derdhej në dhomë. Atë natë një infermier më ndihmoi të hidhja hapat e parë. I rash dhomës për qark vetëm një herë me njërën dorë tek skeleti serumit që shërbente si patericë dhe me tjetrën tek krahu i infermierit. Mu deshën 10 minuta për të kthyer në shtrat. Isha bërë ujë në djers dhe plaga në stomak më pulsonte me dhimbje. Ushtriva në shtrat me zi mbushesha me frym. Veshët më buqisnin dhe kuptova sa shumë më mungonte gruaja ime. Sorabi dhe unë luajtëm pajnë parë me të shumëtën e ditës tjetër, për sëri në heshtje. Edhe ditën që pasoj, po thuaj nuk flisnin fare, vetëm luanim, unë në shtrat, ai në stolin me 3 këmbë. Rutina jo në prishej vetëm kur qosha për të ecur në përdhom, ose kur shkoja në banjë, në fund të koridorit. Atë natë vonë pash një ëndër. Pash si kur Asef ishte në këmbë tek dera dhomësime të spitalit, me goglën prej tungji ende në zgavrën e syrit. Ne të dy jemi njësoj, po më thoshte. Ti ke pirë të njëjtin qumësh me të, por je binjaku im. Të nesër më në mëngjes, i thash Armandit se do ta lija spitalin. Por ai kundërshtoi. Atë mëngjes nuk ishte veshur me uniformën e spitalit. Në të kundërt, kishte veshur një kostum blu dhe një kravatë të verdh. Kishte vënë përsëri gjel mbi flok. Je ende me antibiotik intervenoz. Më duhet të shkoj, i thash. E vlerësoj shumë gjithçka që keni bërë për mua, sinqerisht, por më duhet të largohem. Po ku do të shkosh? Para pëlqetëm ose them. Po ti me zi ecën. Mund të eci deri në fund të korridorit dhe të kthehem mbrapsht. Do t'je mirë. Plani ishte ky, të lija spitalin, të tërhiq aparat nga kaseta sigurisë dhe të paguaja shpenzimet e spitalit. Të shkoja me makinë tek jetimoria dhe të lija sorabin tek Johnny dhe Betty. Pastaj do të shkoja me makinë në Jalalabad të rija ca ditë për të rimarë forcat dhe më në fund do të merja avionin për të kthyer në shtëpi. E si do qoftë, ky ishte plani deri në çastin kur Faridi dhe Sorabi erdhën atë mëngjes. Miqtë tu, ky Johnny dhe Betty nuk janë në Peshavar, tha Faridi. Mu deshën 10 minuta për të hedhur sipër turbanin tim. Gjoksi atje ku më patën futur tubin e drenazhimit më dhimbte sa herë ngrija krahun dhe sa herë përkulesha. E stomaku më pulsonte dhunshëm. Merja frymë vështirësi. Pasi u sforcova të mblidhja disa sende personale në një qese letre. Por arrita të bëhesha gati dhe isha ulur në cep të shtratit. Kur Faridi erdhi dhe më dha lajmin. Sorabi ishte ulur në shtrat pranë meje. Po ku kanë shkuar? Nuk e di, tha Faridi. Shkova në konsullatën amerikane, duke ngritur çantën time.
Johnny dhe Betty nuk kanë qenë asnjëherë në Peshawar. Sipas punonjësve të konsullatës, ata nuk kanë ekzistuar kurrë, të paktën jo këtu në Peshawar. Tërhoqën parat nga banka. Menaxheri një barkalec me njolla djersë në sqetulla më buqeshte vazhdimisht, duke më siguruar se askush nuk i kishte prekur parat. Të përshkoje Peshawarin me makinë me një qese letre të mbushur me kaq shumë para, ishte një përvojë disi e frikshme. E përveç kësaj, sa herë që ndonjë burrë me mjekër më ngulte sytë, dyshoja mos ishte një vrasës i dërguar nga Asefi. Frika ime u shqej nga dy gjëra. Kishte shumë burra me mjekër në Peshawar, dhe të gjithë më vështronin me ngulm. Çfarë do të bëjmë me të? Tha Faridi. Sorabi ishte ulur në ndenjsen e pasme dhe shite trafiku nga xhami i ulur makinës, me mjekër në mbështetur në duar. Ai nuk mund të qëndrojë në Peshawar, i thash. Jo, Amiraga, nuk mundet, ma kishte lexuar pyetje në ajër. Më vjen keq, do të doja, por nuk ka problem, Farid. Sajova një busjeshje të lodhur. Ti ke shumë gojë për të ushqyer. Një qenë po rrinte pranë makinës mbi ty këmbët e pasme. Putrat i kishte vënë tek dera makinës dhe tunte bishtin. E ndërsa Sorabi po përkëdhel të qenit. Hë për hë do të vi me ne në Islamabad, i thash. Fjeta po thuaj gjatë 4 orëve udhtim për në Islamabad. Pa shumë ëndra dhe shumicën e tyre i mbaj mend vetëm si imazhe të shkëputura. Copra kujtimash vizuale që më shfaqeshin në kokë. Baba duke marinuar mishin e qëngjit kur mbusha 13 vjeç. Unë dhe Soraya kur bëm dashuri për herë të parë dhe dielli që ngrihej në lindje. Veshët që ende na buçisnin nga muzika e dasmës. Duart e saj të pikturuara më kanë gërshetuar me të mijat. Dita kur baba na çoi mua dhe Asanin në një fush me lulështrydhe në Jalalabad. Pronari na tha se mund të hanim sa të donim, me kusht që të blinim 4 kile, dhe ne të dy përfunduam me dhëmbje barku. Sa i errët, gati zi, më ishte dukur gjaku i Hasanit që pikonte në dëbor nga pantallonat. Gjaku është diçka e fuqishme, kishte thënë Jamila. Këto janë punët e Zotit, e ndoshta ishte e shkruar. Flinim në çatin e babait tim. Baba që thoshte se mëkati më i madh është vjedhja. Kur thua një gënjeshtër, i vjedh njeriu të drejtën për të njohur të vërtetën. Rahimi në telefon më thoshte se kishte një mënyrë për të bërë i mirë përsëri. Përsëri. Nëse Peshawari ishte qyteti të më kujtonte Kabulin e dikurshëm, atëherë Islamabadi ishte qyteti që Kabuli mund të ishte bërë një ditë. Rrugët e qytetit ishin më të gjëra se të Peshawarit, më të pastra. Pazaret ishin më të organizuara dhe jo aq të mbytura me riksha dhe këmbësor. Arkitektura ishte gjithashtu më elegante, më moderne dhe në përparqe vurare që në nënhijen e pemve lulzonin trëndafilat dhe jaseminat. Faridi gjeti një hotel në një rrugë anësore. Rrugës për atje, kaluan pranë xhamisë së shahut me shtylla gjigante të betonit dhe minaret qellshpuse që gëzon famën si xhamia më e madhe në botë. Sorabi u manit nga pamja madhështore e xhamisë dhe u zgjat nga dritarja e nuk janë dau syt, e deri sa Faridi mori.